24 vjetëqar nga ferizaj e Kosovës është viktima a radhës e ISIS. Si pas medjave në Prishtin, viktima është A. Uksmaj nga nërdimja e eprme e Ferizajt, i cili ka gjetur vdekje në luftime në Siri, nërsa ishte pjesë e ISIS. Medjat Kosovare pohojnë se familja e viktimes ka hapur dyër të mortit. Familjarët kanë thënë sa ishe larguar drejtsiris, dhe dyshohet se luftonte për grupin terrorist ISIS. Viktima ishte larguar drejt Siris së bashku me gruan dy fëmijët dhe vëllai 19 vjeçar. Po si pas medjave, 19 vjeçar i cili ka luftuar në Irak, ka njuftuar familjen për vrasin e të vëllajt. Ndonë se nuk kanë do një konfirmim zyrtar, familjarët thonë se bashkëshorë tja dhe fëmijët e viktimës, njëri tre vjeç dhe tjetëri nëtë muajsh, ndodhe në Turqi.